Disa ditë më parë, Banka Botërore deklaroi një qëndrim ndryshe nga ai i qeverisë, duke thënë se nuk pritet që viti i ardhshëm të ketë atë rritje ekonomike të parashikuar, për shkak se mungojnë investimet e mëdha, por i vetmi që duket se ka marrë përsipër të kthej përgjigje këtij shqetësimi të institucionit të huaj bankar, ka qenë ministri i infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri. Në komisionin e ekonomisë ai deklaroi se nuk është e vërtetë që qeveria nuk ka projekte për investime madhore, duke përmendur dy heca, Kalivaçin dhe Shalën, si dy nga investimet e mëdha pas TAP. Çfarë do të ndodhë me ciklin e investimeve në momentin kur TAP-i dhe devolli dropar të mbarojnë, pra nga plateja të fillojnë zbritjen, po ju them që sot që flasim ne kemi kontrata të lidhura të reja për gati 300 milionë euro të tjera investime ku përfshihet hidrocentrali i Kalivaçit, i Poçemit, që të dyja bashkë kanë një stok për 200 milionë dollarë investime dhe janë 100 milionë dollarë investime të tjera ku është hidrocentrali i Shalës dhe disa hidrocentrale të tjera që janë kontraktuar kohët e fundit, të cilët do të shërbejnë si një balancë mirë për të mos ulur nga i ritëm. Duke folur për ndërtimin e rrugëve dhe idesë së qeverisë për të aplikuar ndërtimin e tyre në partneritet me privatin, ose siç njihet ndryshe PPP, ministri tha se kjo është e vetmja mënyrë në kushtet kur buxheti nuk mjafton dhe kur qeveria nuk merr dot borxh tjetër. A mund të kishte variante më të lirë? Po thash, varianti më i lirë do të ishte varianti i kreditëve të buta ndërkombëtare me garanci sovrane, por që këtë nuk e kemi. Do të them kjo është një variant i pranueshëm, i cili i parashikuar dhe me mekanizmi tjetër që kanë nxjerrë Ministria Financave që koncesion apo partneriteti publik privat do të financohet deri në një nivel të caktuar, ai sa lejon hapësira. Kështu që ky debat, që është debat shumë i shëndetshëm, nga ana tjetër mban dhe kontroll zbatimin e projekteve, edhe financat e shtetit mos dalin jashtë shinave, por dhe projektet të kryer në kohë. Përsa i përket projekteve në infrastrukturë, Gjiknuri tha se përveç Vlorës po shihet mundësia e ndërtimit të një aeroporti edhe në Sarandë, ndërsa premtoi se rruga Tiranë-Elbasan do të përfundojë vitin tjetër.